Faleminderit për pyetjen. Do të përgjigjem si një tërësit në dy pyetjet. Nuk ishte lehtë të miratohen vendimet të cilat në 5 vitet e kaluara i miratoi Maqedonia e Veriut. Mirë po, kur para jush keni një vendim të vështirë, atëherë keni zgjedhje, ose ta lëni të jetë ashtu siç ka qenë, përkatësisht siç e pam 11 vjet me radhë, asnjë milimetër në integrimet evropiane nuk lëvizëm, dhe ose të miratoni vendim me të cilin do të mundsoni që për gjeneratat e ashme të kenë ardhmëri më të mirë me vazhdimin e rrugës për antarësim në Unionin Evropian. Nuk ka qytetar në vendin tonë të i cilin nuk do të thotë se qëllimi është që Maqedonia e Veriut të jetë antare fuqiplotë e Unionit, jo për shkak të antarësisë për vetveten, por për jetën standard më të mirë jetësor, për shkak të sundimit më të mirë të drejtës, për infrastrukturë më të mirë, për kushte më të mira për qytetarët, për shkak të jetës thjesht më të mirë. Kur e miratoni atë vendim, kur e zilni atë vendim, para jush keni gjithashtu zgjedhje. Vall, nëse qytetarët e juaj, kjo gjenerat, gjenerata të ashme, këtë të drejtë dhe këtë dëshirë për zhvillim ekonomik, avancim ekonomik, për drejtësi sociale, për të demokraci kulmore, do të realizojnë në vendin antar të Unionit Evropian, por në jashtë vendin, ose do të realizojnë në vendin antar të Unionit Evropian, dhe kjo është, ajo është këtu, në vendin e tyre. Unë zgjedhjen e bëra që gjeneratat e ashme të bëjnë këtë në shtetin e tyre, në Maqedoninë e Veriut, vendin antar të Unionit Evropian. Nga ana tjetër, pasi e miratova atë vendim të mirë, e sola atë vendim të mirë, në të cilin edhe unë, edhe ministrat të cilet ishin me mua në ato negociata, kishim një qëllim shumë të qartë, dhe kjo është fillimi i negociatave, mbajtja e konferencës në tërqivitare, e cila u mbajtë, fillimi i screeningut, i cili filloi, ruajtje e gjuhës maqedonase që e konfirmuar me nënshkrimin e marrëveshjen Frontex këtu para gjithësh në Shkupën e shkuar me gjuhë të pastër maqedonase pa kurfa para shtresash shtojcës ose fusnotës ose sjarimesh, identiteti maqedonas i mbrojtur dhe i ngritur në nivel të gjitha identiteteve të vendeve antare të Unionit e Veriut, kulturë me të gjitha karakteristikat e saj, dhe edhe këtë arritëm. Pyet çështje historike që janë punë e Komisionit Historik, dhe kjo u konfirmua se çështjet historike janë çështje e Komisionit të për histori, dhe këtë kishim paranesh dhe atë e realizuam. Dhe pasi e filluam skriningu dhe pasi filloj diskutimi për ndryshimet kushtetuese, shumë mendoja e mendova edhe në atë pjesë, erdhe në konkluzion shumë të rëndësishme, dhe kjo është se rreziku i vërtet, një mendet, për vazhdimin e rrugës evropiane të shtetit tonë, vjen nga një parti politike, e cila parti politike në programin e vetë i kundërshton Unionit Evropian, antarësimit në NATO, integrimeve të shtetit tonë në procesin e Berlinit, në Open Balkan, dhe kjo parti politike Levica është dhe kryetari i saj Apasijevi. Dhe rrezike edhe më i madh është se ajo parti e merë në si peng kryetarin e VMRO DPMNE-s dhe këtë parti, sepse ajo është i dobët, pa qëndrim, pa vizion. Njeri pa qëndrim, pa vizion dhe pa vendosmëri, lehtë mund të jetë të merret
në si mund të jetë lëndë pengëmarrës. Dhe kjo ndodh për momentin i ndodh opozitës maqedonase dhe konsideroj se në piromanit të tillë politik nuk guxon t'i lejohet që ta ndërpres rrugën evropian të shtetit. Sa i përket çështjes, nëse qeveria ka 80 deputet për ndryshimet kushtetuese, ato ndryshime kushtetuese janë pikërisht për vazhdimin e rrugës evropiane të shtetit. Tani varet vetëm nga ne. Tani varet nga ato 120 deputet në kuvend, edhe po të qesëm pyetni, a ka deputet mi e fëtushëm në kuvend. Në kuvend ka 120 deputet, jo 80, jo 90, jo 100, jo 110. Në kuvendin ka 120 deputet, të cilet të gjithë kanë përgjegjësi, jo para meje, jo para qeverisë. Ata kanë përgjegjësi para fëmijëve të tyre, para fëmijët, miqve dhe të kushërive që të sillin vendim, me të cilin dhe të sigurojnë ardhmëri, e cila të thot antarësi në Unionin Evropian. Unë di edhe diçka, se kjo rrugë nuk do tjetë e lehtë, siç nuk do tjetë e lehtë edhe për Maqedoninë, nuk do tjetë e lehtë as për Shqipërinë. Kjo është rrugë e negociatave, rrugë e reformave, rrugë e ndryshimit të shoqërisë drejt më të mirës, dhe në fund të asaj rrugë, në fund të çdo rrugë të vështirë, është shpërbimi i madh, dhe çmimi i madh është antarësi fuqiplote në Unionin Evropian. Shpërblimi i madh është që qytetarët tonë, gjeneratat e ardhshme, të jetojnë në Unionin Evropian. Shpërblimi i madh është të kemi Maqedonas dhe të gjithë qytetarët tjerë krenarë në këtë shtet, me kokë të mbajtur lart, me gjuhë maqedonase, me identitet maqedonas, tjerë anëtarë dhe banorë të Unionit Evropian. Shpërblimi i madh është që të jenë më të pasur nga ajo që janë sot, dhe prandaj konsideroj se kuvendi jon ka kapacitet të që të sjell vendim me të cilin do ta vazhdoj rrugën evropiane të shtetit, dhe nuk do të jetë shkas që të kthehemi sërish dy hapa, tre hapa prapa në kohën e izolimit dhe në kohën kur nuk dim se çfarë na pret në çdo ditë të nesërme. Deputetët tanë e di se do të sillin një vendim me të cilin edhe qytetarëve, edhe institucioneve do të mundsojnë vizion të qartë se ky shtet lëviz drejt antarësimit të plot në Bashkimin Evropian, atje ku ta komi. Faleminderit, vazhdojmë me tutje.